Pyet atë barë, pa pikë edukatë. Edhe në hiqe si njeri shëtitur. Burë se ka parë botë me syrë. Pa që ka është botë me syrë, nuk do thot t'i prishë që t'i thot t'i shpisë me bishtin e qesës. Kishim edhe zafirin anë i matanë. Qera gjishtë edhe e i po, nuk indi e i frima si kur si shte i gjellë. Edhe kur es e kështë, po, si lepur i shkretu. O, grua, lëre sa tiri, se e ashtu si na u shfaqë but, ashtu dhe na u shduk, but. Do ta këshim bërdhëndër, po s'do e zotrote, brenaze. I përgatit të futrë se te bërgja faj. Jo, ma jo, po përcu të shkret, gramafon që nuk e gjenë, në gjithë qytet që nuk e gjenë. Qedo, e kemi kurdisu në jetë, ja. Nuk të është i kjo. Qa do të gjohë edhe, ma gjypë të kafenetet merhumit? Në zemër do të tjera plaka e gramafon. Ah, u mike! Do t'i ke shumë shpejt, u mike. Në është i bëjt i kopuku që më ka hyrë në mes i fan dhe spati. I kopuku ta ngljez. Ku është t'udra? U do e t'udra, ma ta në do nesaj. Palos klëfë dhe jasë tërpe, gjithë ditë në ditës. I ranë si qupës, dhe nësaj qëndisi. Ja, atje i mbetën, i gëllu mole. I mbeti velva në usërisë qupës në dorë i mbeti. Velva në usërisë, po këtisha e t'i kopuku të me thëmë dorë e sa për ditë. Shumëndi me këto goditje. Eve, këto nuk janë të rëna do si dobro. Këto janë të rëna enigmatike. Këtë pishtë fshese nuk godet thjeshtë murin që është një objekt pa shpirt, por nervat e mija. Edhe ta teme më troqë, godet një organ të për delikatë si me pje, si që është zemra. Po e që godet duhet presë edhe kundër goditja. A, menda! Ramonën! Menda! Po me bje, babajt, që ke atë? Êshtë këmisa edit, babi, i qepa një kopë si kishtë e rëmë. A ti duhet qepur goja, jo kopsa, se shumë po i lapë. Po e nuk më ka thonë mua ndër një fjallë të keqë. A, nuk të ka thonë fjallë të keqë, po ajo baj, baj, butterfly, që është ajo? Pas jo, babi, butterfly në anglisht do të të flutur, pra edhi ma thotë e mentim në anglisht, që të keqë ka këtu? Që të keqë ka, dhe më pyet. Po si nuk e kuptonë moj baj, zemri ta thotë në anglisht, 2 vjetë ka bërë shkollë angleze, libra ti lexonë në anglisht, stofrat e kostumeve anglesë të gjithë. Këmishën, shikoje, mate i në England. Ç'na duhet anglesin, ha? Si ç'na duhet, oba? Pse kështu do ngelëm unë gjithë jetën? Dëgjoj, babi, këto janë trokitjet e fatit tim. Fati nuk troket në hava, por në derë. Nuk as të duhet ky fat ty. As ty, as neve nuk na zihet në dritë ky fat. Unë do ikë. Jo, nuk e përshkuar. Pak të sa të qekë mishën. Këmishën shoj ati, sano. A, ba, është more mendarë, se më më mbulove. Jo, pa kishim edhe zafirin dhe... Po psa ti qep të vetë edhe këmisa ti lande i shkretin kështë. E di qëfar, edhe ti nuk do të shkosh se mje. Do të shkoj vetë. Jo, jo, urt e butë, shpirtan, menta, menta. Urt e butë, doja për plasë në ratit, urt e... Po për me ku përshko në bjo, ha, për kokën tënde, po! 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 Shmëndën që aftë nuk nëzhej me këto gjëra. Lëshëndi! Sko të hasë një bishë qeset, më këtë banë një smira i shko, sko, njere, njere, njere. Një këtë treqë, se më prishe formën e flokë e prishe. Edhe mund të... Po pasaj do t'haj plumbin a i dhe, do t'a vrasë. Rëgolle! Ja, me ku pasko, me jo, me ku pasko, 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 me ku Mirë se erdhe, Zoti Gjevahir, ke ardhur ta mamë në kohë. Vërtet? Si të shkoj rruga Gjevon? E, ashtë. Hajtë që kërdroni ullën. Ja, sigurisht që do t'ullëm zojnë, por jo tani, pak më vonë. Po, që kemi në i tremur kushori, ha? Ska si bëhet më mirë, shkërqyëshëm fare. A i ka ardhur vetë këtu. O, Zot, a i ka ardhur vetë këtu? Po, pra! Kush ka ardhur mëra në një nëjko një vene? A nuk ju thash se fati troket në derë? Edhe farë, fati i zemë! Nuk po kuptoj me asgjë, për çfarë fati i zemë? Do t'i marrësh vesh gjitha shpirt, tani për tani edhe nuk i di hollësi. Di vetëm që ky është dhëndri që na duhet. O babe, po ti kështu theve bratë që mori arratë. Jo! Jo, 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 për zafirin e ka fjallë. Jo, shpifje! I pra të nuk kam vrasë një që është dhëndri ideal. Ky është dhëndri ideal, apo ja që po? Idealissimo! Po mirë, kushërin në thuaj, ne që duhet bëjmë? Unë them që gratë le të përgatitëm për një vizit të rastit që mund t'ju bëhet nga qasti në qast. Si, dere këtu ka arritur puna? E, po pse kush më duke më në ty, daj të duja? Ua... O, zoti Gjevahi, a unë po vdes, më shirë. Ta në do të në thoni si është puna, apo të më pushoj zëmë. Mja të në tërdinuat, babi, ha? Gjevo, gëqerja shuhet me ujë.
Kurioziteti i gruas shuhet me zbulimin e të fshehtës. Edhe ti si detektiv i vërtetë që je zbuloje sekretin xhema. Jo, tani për tani vetëm mund t'ju them atë se çfarë bën pjesë në pikën e parë të planit tim të Bocsk. O xhema, por të shkretën se a veqe. Ë, keni të drejtë zonja se një e ky lajmë është kaq i gëzuar sa që ka rrezik të ju bjerë pika. Lërcio. Non sto do xhema, huaje. Vërtet? Po. Po mirë, po dhe them atë. Po ju njoftoj zyrtarisht se vajzën tuaj e kërkon për djalin e tij një... Shumë i mirë ky konjaku. O xhevo, lajmi. Po, hap më fal, se harova. E kërkon për djalin e tij një... Ministër! Ministër! Po! Vetëm ato duhen nga zgjë më tepër, mos shto më zgjë. Jo, më duhet ju njoh pak edhe në pikën e dytë të planit tim të Bocskut. Vëllandri i pret porositë e mia në kafe Gloria, kurse ju, siç ju thash, me animasa të dura, do të ishte mirë që edhe zoti i Dudum të merrte pjesë në këtë gazim se helvete, sa më plot të jetë familja, aq më zjarr me gjarja. Po po, që ka po të mirë ishte në volat, vetë pa tjetër. Ora, më zemër sa i më tepër do të ngatroj, për çdo gjë që unë jam dakord, ai është kundra. Po i dal më kurë. Për çdo gjë që unë them po, ai thotë jo, xhe. Aq më mirë zoti më ta aq më mirë se pastaj kjo poja jote fuqizohet akoma më shumë. Po po, ndoshta ke drejt. Le ta marr vesh edhe ai sepse këtë do të lidhemi. Po shkoj t'ja them vet. Mirë, mirë, tani dëgjoj. Unë nuk kam qenë këtu. Si nuk e shkoj të gjerë? Kjani, ta kjani, dhe. Që që, kur do t'kajem, pak më dojë, ha? Se grande, caro mio, nuk do t'kursehe. A, naturalmente. Arrivederci! Il foca në nos! Ciao, Gemma, ciao! Bie, babi! Shpejt shko vishu! E shikona, i fati, i mafë, nga trokiti dhe dhe! Bini, bini, legini tjo, laskurish! Vajza ine nuk është aqë puta vaqe! Ajo e të gjonë babaj në sajtë të dashur, apo jo? Ashtu është, babi, vetëm se janë pak e hutuar. Nuk e di sa ku mund për këtë pare, babi. Për nuk e di se ku t'ka pare, ku nuk t'ka pare. Këto do t'na i spjegoj gjevoj atë gjitha. Në rëndësyshme është e në gjder do t'hysh. Ua, që gjder do t'hysh, do t'mente. O, mendar, po dërë ministri, dërë këto shaka. O, mami, o, mami, mos pallisht e a ideali që nga shikon të kur ishim kine mantë të rëngu. Po, a ishte në losh, po, me në ta për kokën të ndene në shikose, si florin ishte, si hymn ishte. Pa do të dhe mas a i do jetë. Do me thëmë të ka përqyre, ha? Do babi ishte në reklamin. Dhe asë i kjo është rratë mio këtu. Le ti pjerë së ratë dojë, se të preu mali pratë. Në ishte një atë e ka, po dojë në vina marve. Po, po, i këtë ishte! Mami, babi, do me shkustane në pikatë të të vashti. Ose, do me shkustane në partë të së. Gëzoj, gëzoj, gëzoj. Po, e të zhërrua do të më bësh gati këmish në zesë. Pa, po të gati sanë, po qëti. Edhe me se esër në flutër është duhet bëj politikë. Tani është koha e tik tuk. Pra ndaj, unë ditë nga të kam e duar të kje një burë që jesëm fjalla sot. Kjo nga ta forcoj pozitën e familjes tonë. Do të shikosh të si do të njësim shkallët lartë e më lartë. Dek shumë për ty menti. Dek shumë për ty o shpirt o dritë e sanos. Gjithë tru e kja të kokë. Burë jartë që një flutërës, do t'jetë trampolini nga e cili do t'jide mbop e në krye qëtë. Po mirë, menti, menti situati, mundën ata sferojnë tira në ajë? Po si një e një që bëjnë dy, me kulturën që ka mund mund zë vënd ku po. Po mështë. Tani le të rritë qeta i kryetari bashkisë, nuk e lakë mëj më ka rigin. Po mirë, menti jashtë për në tiran, po ku do të punosh ti? Në ministrin e brëndshme. Ose në kërë ministri, ndoshta të në zyrat e logo të nëncës. Besoj e knaqër nga unë. Ue, knaqër të ua? Ja ta shohi, ta shohi. Pa mas, pa mas. O, që mëjtë në që, qao, pikë në mija! Qao, mente, qao! Mami, si duke të vërë? Fotografia i me gjallë, për patën të ndërë. O, rilë mi shkëputur. Mami, a më rrimë kërë fustane? Ua, të ke mama ja po ty edhe një thes të veshës të ka një barleze, se ke trupin tim. Mami, nga që dhe fustane që kam, kjo më rrimë mjërë se më rrimë? Po ja vërte që mama ja ty ja po mare, gazi mami të mund. Mami, pëse se veqë u martove ti? 11 për 12. Po e mojo 16, 17 linda ty. Po, nda një jam 27. Tu prish puna! Ti nuk pëte
shas për 20 ke qenë mamaja, nuk ka si mami. Po shoqë që doli ky rast, që i pëlqen edhe babit, se për zotin isha ka ditë martosh edhe matu ma tale. As ma kujtoa të rrugat se mypi nervat në hypi. Që ti bëj demo, ti vëllajt ma pri pesh tesh ma bëri këtë. A, kishim edhe zafirin, që do, nuk e pëm do dëndër. Na i pun zogu nga dora, na i poler, tani mos... Dëndër që i unë nga balkoni, mami se a i dukë. Dhe po mirë vëjtë që mamaja për mysë në njerë gjyra për mira për keqë. Këta herë më duka se për mirë, mami. Ishala, ishala. Mami. Ishala këtë mamaja. Pasë në të shumë të që ditë. Po, kërën të pika dhe sotë rëmbe. Po, mami, shumë. Po, më zesa. Ishte e si e pe. Si e pe. Ishte e si e. Po, mami! Në treqën të rëmbe. Po, mami, zërën sa një. Po, e rëtë marë këmishën. Ja, po e ke. Pa, falem deri. Bore, zotë Eduard, qëfar të rekin bërna dhejma ta, në? Druqën, edhe pra një behat? Jo, me zi e mbajta ti pëshoj se do të kishë bërë kasa pa, do të kishë. Si bëj tim vëllaj, që doli garanca do të kësha dhe rudhën me kornë të kështë. Ozdo, mi ishte të kështë. Aje, aje, më kam vetë mene me latë e boshë, latë pasi të rapa. A! Më i që bëra të maj vajzë, ku e futa më atë? Po të pinë se jam atan të më sile këmishu, flutra. Eduard të lutë me lërë të qetë. Qëto do sot ajtoni zonjë sa një dhe kjo ftoqësia jote? E di ti nuk e di se në zgjëndje jam sot. Kur s'të kam parë më të bukur flutra? Ky fustan të bën tamam flutur. Butterfly? E di që të provo me to gotitë në murë. Por të më pesosh flutra, nga dashuria kështë. E di vërtet me rindon fustani? E dashu butterfly, femra dhe muzika nuk kanë mosh. Thot një shkrimtar i madh anglez. Shumë i rekë, thonë. Papi me dajen, i kshpi! Këm i shpi, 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 këm i Ja, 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 Nuk është i zoti ai që ha shumë, por ai që përtyp mirë. Ore! A e ke parë që atë mullirin ati, Pandeliut, që ka sjell nga Gjermania, ha? Atë mullirin e korrent. Po, e kam parë, edhe? E po, që ti je modest, ky imi bluan më mirë edhe pa korrent. Modestia nuk është gjë tjetër për seguna e mendje madhësisë. Duhet ta pranosh i dashur kunat se humbe betejën, ashtu si humbi Napoleoni, Në 1817 në Waterloo. Napoleoni e humbi betejën në 1813, zoti avokat. Mos u fut në fushat e mia, merë më mirë me barin edhe jonxën e fushave që fligu tën, zoti lopçar. Dhe fëmijët e din që Napoleoni e humbi betejën në 1817. Jo më 1817, por 1813. Edhe pse jam lopçarun e di histori shumë mirë se sa ti, zoti avokat. Daj, të lutem mos u zini kot. Napoleoni humbi në Waterloo në vitin 1815. E që nësi ka kjo? E rëndësisht është jeti e humbe betejen për balë Gjevairi. Dhe Gjevairi fitoj, ashtu si Mussolini gjithmonë fiton. Po dhe kishë i fjallë për Napoleoni, që në gatron tani me këtë, Mussolini. Se me këtë kërkom të ngatrojështi? Me Churchillin? Ha? Ndete pa fjallë, ha? Dhejlë pra është dinake, po më dinake është dhe i që. Hap, dhejlë pra. Ke i gjë për qëtuar, zotrote? Po, kam. Mua nuk blas fare as për Churchillin, edhe as për atë Mussolinin tënd, të cilit ka filluar ti lviza e toka në këmbë. Për mua, rrofë Gjermania naziste, Deutschland. Po ku merr vesh ti nga politika? Politika nuk është kukurec. Nga politika nuk merr vesh ti. Po pra, prandaj kam qëndruar shdo regjimi, unë politik jam si punat i kalamit, që u përkullet e rrave, por që prapë më rjetë në këmbë. Jesi ajo për zolla që këthet edhe kështu, edhe kështu. Po më vendon kur duhet ta dishte, në qoftë se unë nervozohem atëri. Po mja, tani e gjetë kohë të zieni, tani. Po për atë erdhëm, po për atë erdha. Po të lëgë. Më thuaj të vllaj të mbyll gojën se do e ketë keq punën. Mua më marr të keq ti. Pra po më vendon. Por duhet ta dishte mendjet e mëdha merr në zgjidhje problemesh, ndërsa mendjet e vogla merren me gjëra të vogla. Po do më thonë unë për ty që kam mendje e vogël, a? Keq më vjen, po ashtu je. Vetëm se kjo mendje e vogël ta mundsoj ty atë shkollimin. Mendje maf. Po s'ke fajti jo. Fajin e kam unë që jam unësova të avokati. Po s'ka përmi. Po t'jeni, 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 t'jeni,
Pensoj qime të kokës për pajën e vajzës. Parat e mija, Rëgjova, nuk ti morë aty. Pasaj nga ato para, profitove dhe tisin në mjetës. Unë kur nuk kam pasur nevoj për ato parate tua. Se kam pasur me lopat. Ti e mos mirënjohës. Që me qifligjet e mija të mbajta mbi shpin. Dhe tani kur kom bimë për që dhe mi kurit. Ti më ke mbatur mua mbi shpin. Se mori, arove ti të rëtë pajqet soli groja me vete, ha? Me qifligje, shtëpije, dyqanit... Po ti harove se zgur ka marjo të motër. A e ditë se unë jam i vetë një avokat me diplomë të artë në gjithë qytetin, eh? Pa parate mija, asaj diplomet i vetëm... Erë do t'i mbaj. Shtu mund të flasë vetëm një mundje vogë. Hipër! Avokat për leske! Hipër! Drur abec! Hipër! Avokat tuts! Hipër! Derkuts! Amar, amar i sem... Mjetë se më plasin, zemra më plasin! Motër! Ma vjen keq që nuk marr pjesë dot në gëzimin tënd. Kapele. Kapele. Lam po mirë. U të mbar. Mos ta pash apojen. Çafon thesh. O me leje. A me rrugë. Kush më zon di do dom. Ta gjë pa. A me rrugë. A gjë lajm. A gjë çe çon. A me rrugë po them. A me rrugë po them se po t'juhet me të do ta mbuj kokë sikosh. A me rrugë. Po lare dhona në bur. Shiko këtë, ha? Ku gjenas më të mirë? Kjo shishe ka ardhur që nga Parisi, gjeje në Romë, pasaj nga Roma në Tiranë, dhe tani nga Tirana, drejte në gojen të ndë e zotit të dumë. Qa ti bëjse e gocës dajese? Nuk isha për të këthyrë, kur s'kisha për të këthyrë? Hajte, jeti mi motër, sa jo gjërë, hajtë, Po, mërë Gjeveju, që është kjo vla ministri që na pas kam betur beqarë? Jo, vla është djallë ministri. Po si që? Kush? Ministri, pra kush? Gëdallë, gëdallë, të gjitha me radhë. Zonja Zanije, si jeni? Falemderit, Gjevo. Që bënë zonja Magmule? Punët e shtëpisë, sigurisht. Larë pëshinë nga tuën dhe vuën nga jo, reumatizma. Gjevo, reumatizm mos në pjëtë se më bloje dhe mua. Jo, zonja Zanije, shtoni, më bani si një vajzere. A më për të njaj si vajzere? Kërë që po më bëni qefin, unë presë të bëjë mjerë. Mami, grua edhe muzika nuk kanë mos. E, këte e ka thërë një doktor i madhë francis. U, sa, bukur që pas ka thënë. Jo, e ka thënë një mendimtar anglisë këtë. E, nejtë, e, soti, e, kanë, shtot avokatura, sot e me thënë. Vajza me këto thënje si një gonjë e kursa qelurë, pasta i ven këtë fustanin të mamë si një plutur. Ose si i thonë këta, vich ta, në italian fashist, gome una fanfara! E, grush, ku të dupë që dhonë në formë, po zonjë që rime si e keni. Zonjë që rime? Po, zonjë në ndëruar që rime, të më dhonë ngruan të ndë të fundit. I dhash duart edhe asaj. Po si i dhash duart? E mdava! Ta ta them të drejtë nuk ishte për ty. Ti si dem kurse ajo si ardhut. Po mos u mërzit, do krush se gjejmë të tjera plot. A, faleminderit, shtu jam rehat. Jam i lirë dhe nuk jam e sa pas kujt. Nuk i do gratë, Dudumi. Nërsa unë mendoj se gruaja është një keqe do më zdashë. E, pra, shkufti kajeta pa seksin ferë. A të e di unë në mirë se sa ti pa e lëmë të mua betë? A pra në të go pak për atë djalin e ministrit. Do të thaj ma të shisha apo jo? Nga talë mos unë zito të gjitha me radhë. Tani radhën e ka... Politika! Shtot politika, zoti avokat! Po shtot do, ta që do të afitoj luftën edhe do të afitoj pa tjetër. E dimën e të lejtë se temi të vërtetë shumë të razira po ndodhi. Qa metë!
U do të demonstrat pas demonstrate. Pun qilimish. Unë nuk do të qua dhe ashtë pun qilimish. E ka të drejtë. E pra këta qilimi po shkatrojnë autokolona dhe batalione atyre italianve. Elefanti për kuriqe. E po që do se si kur kohët e fundit po të rriqe. Po të rriqe me strategji, në qëndër Sicilis, për të kur të shpërthejmë në imë pëndërësëm të befasishtë. Vetëm e ndimën e i të lejtë. Fyrër i ka armës sekrete. Hajde, Adolf, hajde! Rovë Hitlerit, po edhe ky, Mussolini. E meriton të ngrejmë një dulli për të dy. Qin, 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 sot kam ardhur posaçërisht këtu, i dërguar personalisht nga Zoti Abdurrahman, i cili ka pasur nderin ta shikoj dhe zonjushën Flutura kur ishte në Tiranë në kineman Savoj. Mami, qofti të bekuar. E gjë po vazhdoti. Faleminderit. Zoti Abdurrahman ishte në lozh me tërë familjen e tij kur ju të dyja u futët në salën e kinemas. Dritët nuk ishin shuar ende dhe Zoti Abdurrahman me të birin pa në rastin ta shijonin finesën, delikatesën dhe bukuresën e zonjushës Flutur. Ashtu, me... ne në shikojmë. Një ministër fashist, para së gjithash, është një psikolog. Si rjedhoj pra Zoti Abdurrahman, buri i rej, eqin krenare të zonjushës Flutura, mënyrën si e mbanë të kokën lartë dhe sigur të shtronë të përparë. Ka e cjenë ti me gjeva. A do më leshtëri! Po më lëpë! Por, për një koincidencë të lutur, zonjushën Flutura e pëlqeu shumë. Edhe i biri Zotit Abdurrahman, Benjamini! Gjero, po kësëri i jargët, po sa i afrët në u bërë, ti e miku i më i shtrejnë. Ta pim për misin, Gjero. Ta pim, ta pim. Ore, po të pun për thëndri. Si që pun për më është djallë ministri. Më duhet ka vazhduar juridikun 2 vjetë në Romë, të një është Gjovani Fashista, Vagardista, të një po termë. Kjo dje, djallë i kujtë është. Me gjitha të, me gjitha të zoti me tharë, unë të them se, për para se të jibë një fjallë një të dy, do shta do t'ishte mirë, si ideja, që edhe vajza ta shikoj djallin nga afër, Po, po si, Gjero? E, si pas pikës së dytë të planit tim të vockën, Benjamini do të vijë sot këtu. Kjoja më kërgojnë mua. Ju do t'i dhoni urdhroni brënda. A i do të pranoj. Unë do t'ua prezentoj. Ju do t'a shikoni. A i do t'ju shikoj. Ku se Flutur, asim Flutur që është. Do të silët në vërsalon. Nuk ka një vajtë. Nuk ka një vajtë. Pastaj, ne të gjithë, me marifet do të largohemi në balkon dhe kështu qifti do të mbetët vetëm. Dhe kjo është pika e tretë e planit tim të vockën, që është më delikatja, është më mrekullueshmja, është të vanë si në përfilma. Gjevo! Për të gjera, nuk të kalon një rik, nuk të kalon. Allaj, që ambazi forti, o krush. Kush unaj, jo, ma, si shkes jam vetëm një amatori tjesh, kurse në gjambaz dhe kjam zero për para te, zoti Dudu. Po mirë, Gjevo, po kur do të i? Në fakt, duhet kishtë arë, nuk e di pëse po vënohet ka qu. E zeta, mos i ka do të urgje. Mos e në natura është të pi? Po si kur t'jetë druar, ma ndje. Mos i përbuta dhe loqe. Mos i përbuta dhe loqe, a i ka ardhur posa qërish nga Tirana vetëm për këta punë. Ja, sigur, po të gjoj shurmen e motocikletës. Motocikletës? O, i darur me motocikletës! O, nisa kërë motocikletës, a mirë! Si lumë ti, moj bi! Do të qëtisësh me motocikletë, edhe me djallin e ministrite! Nuk do të na flasësh mas me goj! Ta i hapë, ju mos u balë shumë atë! Pushoni, më duke se po të gjoj një motocikletë! E të duke shumë duke! Jo, jo, shurë makine. Makine, se makine. Mos kanë ndërruar mendi për çfarë? Jo, mos. Ja kjo është shurë motocikletë.
bravo. Më tha që ishit këtu. Rrofsho, Benjamin! Eja këtu, eja! Ju prezentoj djalin e mikut tim, Benjamini, djali i Zotit Ministër Abdurrahman. Gëzojmë që ju njohë. Sa i që të të ruar, Benti? E, po, djali i kujtë është. Po, urdroni unë në kujtë. Do të lemë, të falë, të falë. Po, se më banë kokën me dorë, më ti? Po, duke ardhur për tu, më dollu për para disa të rinë që u përleshen me gjëgja... Me gjëndarë. Ndarë. Më është ngritu një gjëgju... Gjëmë! E se të tani ta shome? Flutra! Alkoholin! Alkoholin shme djali! Nusë që thoni se e shtuj me këtë shishi... Me këtë shishe! Qëmë! Meni, të zotët e shtëpis janë miqë të mitë të zemës. Zonja Sanija tje... Zoti mentar... Zoti, nuk është më rëndësi këtë. Dhe, ku shkoj flutura, mërtani, ku shkoj? Dhe, ja, zonjusha flutura. Tri të syve të kësaj shtëpije. Gëzohem shushu. Mundu uleni? Me, në kërësi. Brava! Faj. Ju ti? Pak. Ti fërka pali? Edhe njerë. Zoti Abdurrahman, si ndihet me sëndet? Shumirë është, zote Abdurrahman, shumirë! Po, zonja, në na juaj. Edhe ajo, shumirë është, edhe ajo, shumirë është! Po, interesant, po që më një këtyre lulleve ju në balkon atje? Qa lulle, qa që më po? A, lulle! Na juaj! Ti fryni balet edhe dy herë. Po si jo. Edhe tre. Naftemi. Ti them të drejtën, më shumë më vjen keq për pasqyrën e ngugu. Të gutit? Të gutit. Motocikletës time, motogutit. S'punë madhe për një pasqyrë. A, jo, zonjush, është një keqë. Pse, u beson këtyre gjërave ti? Pse, ti jo? Jo. A, son. Interesant. Ka impresionimin nuk ndihem mazdimin e gjëgjum. Ju, beton. Unë për ju kam atë. Kam qëllime seriode? Po më kam prinder. E di, po më parë duhet kemë miratimin nga ana juaj. Më keni robëruar zemë. Jeni pari që më bëni një deklaratë t'ilë? A, po nuk e them unë e thotë në zezë. Po unë nuk ju ha. Prekur njeri me dorë. A, jo të dhe mjo ka që ebër me po. Kështu jam usë! Komi dhe kështu për që! USE! Lule të kërën për kërën e kështu! Lule të kësaj në shtënë, në shtënë, në shtëpje, janë me përket të admiueshme. E përket me asin ti shikoj për sëri. A, me siguri! Atere mua të më fajni se jam vëvënuar. Jemi shumë të këzuar për vizitën, për vizitat, të falja babajt. Edhe nënës. Falim deri gjithve, do të visë të shpejti së bashku me prindit për bizetime serioze. Familjarë! Jo, shiro! Jo, njetë, mirë se vini sa më pak! Se në të që! O, Benit! Ćao, të është! Ćao, Benit! Qfar djali? Qfar edukate? Qfar inteligence? Po, është inteligenti... Alamet djali gjëmë! E, po, elbete djali kujtë është, ma! Shumë qërë, shumë i kanë që të mi! Dhe them të drejten mua nuk më duke dhe ashtë gjuar. Po, ti nuk i e në vete! Ashtë gjuar dhe ashtë i bukë. Pune ma dhe fort, në rëndësi ka që të më përqej mua. Po a ishte këgatë! E, të duvi prandaj i ndangrat njëra pas tjetër se qila dhe u gjenë nga një gusur. Djali ishte i përsonë. Ju bëni si të doni, unë jam kundra. Pune ma dhe se e kundra. Vajza është e ime dhe do të bëj si kundra i themun. E pa të e shkojnë bytu më mirë ma i gocë e dajës.
mos të qëtit me gjatë të simfime, po më mirë ndeshe me një luan, se sa me një mimë ndje vogën si ti. Jo, edhe këto ma the, po i ki për gjithmonë. Edhe mos ta pa shampojnë. Kojnë ashtë kapile. Qafë në thesh! Oj, imba e goja. Po kujtë nuk imbahet goja në të raste? Edhe mua shpirë kështë mbajtur goja kur t'kam kërkuar dy? Bravo, ja, do t'bëhet ashtu si them unë. Gjema, shkojë t'uaj, zotit Abdurrahman, se jemi plotësisht dakord. Le të urdhrojnë kur të duan, ta kërkojmë zyrtarisht dorëmës si me bie. O, sa i lumtur jam se misioni im, po në fund, u krye me sukses. Zonja Salije, falemderit, urime, falemderit, urime. Falemderit, Gjema, falemderit. Zotit e pa, urime, urime. Edhe të bëjmë të gjithë. Puf, nga i nati për të krushqi. O, të bëjnë pufe, pafe, pafe, pife. Pufe, pufe. E, shikoni, shikoni, u përkjit. E, ja, punat, e, një fjallë të kash, për të brava. Ti, ti mërzi. Ra, ra, ra. Kë po imiton, Birri? Be, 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 be. Se po fike bërgjë ati, prevolen. Ra. Kush ra? Benjamini? Mos u rëzua nga motocikleta taj? Jo, Benjamini. Benito Mussolini. Jenë vete? Duqja, rapo ju them. Së është mundur. U shëmë fashizmi. Kam betur vetëm i të lerë. Në të du më kja shakara që bërë do konsultat me Mussolini se këpiju e zezat pi. Nuk bëj shakar, jo. Po zirë një gjithë qyteti. Kavaldire Benito Mussolini ka të mërëqë. Sa më të qonë në radio. Partia fashizmi. Yes! Do me thëmë që nga e vërtet? Po, po tani... Që thua kësajti, do dëmë? E? Sikur... Ta heqit? Me Gjevon më mirë. Gjevon... Ta, zodimentar, unë vend të mos në cipa o e mi. Po ti tutkun ke qenë gjithmonë. Po tutkun me i madhë është ky. Da fitojnë, da fitojnë, vinë qeremo! Përsërit edhe një herë? O martohë me të ose vdes! E këdo martohë është ti? Me Benjaminin? Me atë gagac? Sa e sa të duha, sa i është fatin? Pa i është i tjot, më i bi! Pa i që është e koti, budala! Urzua, se më doli! E, mirë, fjallë është fjallë, me tarë... Nuk kam dhe nësi fjallur! E, të lutem shumë shkoj e thuaj ati zotit Abdurrahman të ashtrojnë në do i spital psikiatrik, më nevesht! Kote ke! Una të do marë! Kur të vdesun! Nuk ja i apër vajzën ti me djallit gagash një ministri fashist! Ate, I am, you are,
Shishitis. You are? Jo, flutra! E tu, është shumë e vështirën! Unë mësova me fletë italishtën! E po, po të mësosh anglishtën e dashur flutur, i shtonë vetës e një kokë. Do me dhe ti, dashur e di pas ke ty kokë? Po, flutra. Dhe gjo, mua babi me tha, se tani është koha e gjermanistës. E diti si i thonë në gjermanishtë të dashuroj? Jo. Da të mu. Ish, libe, dish. Thuaj. Jo. Më thuaj. Dhe shumë e ashpër. Thuaj. Dhe shumë e ashpër. Kurse anglisht, dhe gjoj sa bugur që ti më vëllohë. I love you. Mirë mëngjesi, zonju qa pëllutur. Mi mbrëma që që qeva, për dro ullu. Ja, ja, ka varur me Benjaminin, me motorin e ti. Po ju nuk e dëgjuat gjullëmën? Jo, po, studion e me anglisën. Po, po, e bash, e bash. Êshtë pati malë kur keni i qera qitë të tilë. Ish mos e paguan i qera në zoti... Eduard. Tak zosh. Falimderit. Kush babaj? Babaj? Po. Babaj ka del me baban. Të dy bashkë? O, Beni! Hajde, hajde! Mirë më qesën i shkutra, si jeni? Po, zotë një janë kuku... Qera që ullin është? E kuptova. Ne bëm një gjiro me Gjevairi dhe thamë të këthej që këndej. Po ta shorë, si nge të të më të gudë, zi. Lusë të pinë që Gjevo, unë se kam përvuar akoma. Zotë një shkutra, si kur ti jipë një t'ju ngute të të fruturante. Po, që do? Ate o në rasti që lamë, të pyë si e kemi kohë këtej. Po ti nga jeshtë edhe? Te i brënda mi. Shumë e keqë, stere vranët. Po, si para shikohet. Do të vazhdoj edhe mos stere vranët. Nga e dini ju? Të qova radio. Ajo radio të punote që me... Po, si u do vakshu, po i që rrasë. Sa pa i të shkohet, da, si të rrëtë. Mua të më fani, por ashtu kam sa punë. Ku i në ti unë kusha pjetë? Që rrasë një miqtë, unë jam i shtëpisë. Zdo një shfjutra, nesër vazhdojmë për sëri. Komishëm. Bye bye. Urdhëro, më urdhëroni. Anglishtë, ha? Një realizime? Qin qin, Gjeri Gjero. Oh, qin qin. Qin qin. Po më shumë të më shumë, po i qërasë. Po kjo asë këtë zë pas kam burë. Kën qin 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 që a dhjo që të vazhdojmë të nesër kë? Mësimin e anglishtës. E kuptohë. Êshtë gjë mirë kur gruaja dhjo gjë të huë. E zë gruaja më shumë, zë gruaja. O, Gjevairi, imi shtrejt! O, mi ki besës! Të lutem më mbaroj këtë punë sa më parë. Mbaroj se ndryshë o përvojo! O, ma lërë mua në dorë këtë punë, o e mbaroj o ptes! Po kur? Sot pra! Po si, babaj saj nuk do! Ja kthej unë menjë, që ke? Po ti gjithmonë nke la... Të erë do të ngrej në qjellë do të ngrej! Po si kur tani më kërë! A, një bërë me këto për një përvojnë! Një mërgulli, pakuj se po më bjetë në fiti. O, quj, ujtë të tjo kur nuk kam pjo njëtën time. Babi, që u Benjamin sa i të të përtasa dhe mund të angotas që? Se mi, qaj mund tu, hu, gardi! Po ma se që ndodhe ka rizik të trajnë ty, more! Mua, mua shumë përsyri në tërmë, se po mi më nevat mua pas të jetë në balkoni! A në nërë shumë një tani? Jo, nuk hirë, por njërë dashurisë e në kazë në shkoj gjenë fukë! Benjamin, që arë pëse duha, më mirë, i du ti se erë në nëka! Mi letvin, në skafrit! Por të të? Po! Po të erë qëto gjë mori fut? Po i dhe mund! Po i dhe mund! Kush balkoni? Këtu është balkoni! Ja, kush ajte! Unë s'ka prit, po staj lartë është balkoni! Jo, anda, që kajte! O, zotë, sa përqin ka vetura! Ajde, moru me shkari kërë! Kështë e sa? Mos u vraj? Se gjenë që jo, ajte! O, si mund të tërë me kohë, që të tërë! Shumë da i kretë të foli, unë e foli! O, zotë, i mëndarë! Zonja sa një, po ju prisja! Në qovë se ke ardhur për atë Benjaminin tëndë e ke kokë. Babi, a i më do shumë, babi. Vetim se më dhimë se, po më shumë më dhimë se vetë e se kina këshumë. E shkrejta, fa. Më mire shkrejtë se sa t'jeja pati kërri që tëndë. Sa e pa fatë pas kam qenë, bërdo? Mama, ja do t'na pësësh dhe ne fati kazi mami, duaj?
Zënja Sërije, zotë i mentarë. E ke kotë nuk e jepa ti kastraveci. Po nuk e kanë djallin për atë kastravec, mo. Për një tjetër. A, tjetër? A, këtë herë u kanë gjetur një dhëndër për kokë të dhëndri. I mbytur në verdushka. Nuk është shumë djallosh, po nuk është edhe shumë i moshuar. Është 49 vjeç është. 50 vjeç. Po po po, nuk duket as 30, është i vetë. Po, me grua të vdekur. Quhet Apostol? Kaur. Po po, Kaur më nënë, Kaur. Kur na kurrë, sikur ta diçë të vesh. Zotë, zotë. Ju jemi avokat dhe politikë kanë mbaruar, ja dhe ju fuqin paras. Çe vini vinë shkojnë kurse para ja gjithë një qendron lart. Babi, më mirë më mbyt me duart e tua sa të m'japësh atë plakun. Nuk e kur, me grua të vdekur. Ngadal, ngadal ju. Mos u nxito. Jo, jo, me ta, ti mos u nxito. Të presim një herë atë oficerin që do të sjellim vllad demo dhe pastaj shojmë me vaj. Oficerin? Ai më thëgjë mama jote. Ala me papigeli është. Le ta mbaj për vete taj të dumi, unë nuk e dua. Po çfarë do ti? Benjaminin. Benjaminin? Po atë. Se çfarë un? Plaç tregu? Merr këto me atë? Për ina ti duhet të marrë Benjaminin. Po ai është debil moj kot, është brava fantastika i. Po ai është ka çoj moj vaj. A të kuam? Kësh me bërë kokën tim në e bërë. Ty me flakat i jashtë flakët ty të këtu në shpikin time. Me nuk dim ku të shkojnë nga kjo lufti, ti do të në fotën shpi edhe Gjovani fashisti. Po, qa Gjovani fashist është gjys makër? Atë më shka të mbytëm. Aja, ja, po më të prindër, unë nuk kam frikë. I bindu plotësisht në besnikërinë e vajzës tuaj. Dashur prindër, kur ai jeni prindër ti ne më? Keni drejt. Nuk kanë hijer ta bordjan. Keni drejt, nuk po kanë. Po dal dhe po kthen. Vetëm atësh do që do të ketë hijer. Ciao. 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 Ne sambi, i ku ka ciao. Ka do të dëgjoj atë vis palpir. Po erdhi edhe një herë, do ta kapem me selva do ta kap. Ju vete keni fajin. Po ku ta dini nëse si vinte puna, po i vajzë? Po më qudit me ty se që përqen ati gaga që ajo është budala me plot kuptimin e fjallës! Ku të ke marrë në atë, babi? Êshtë të vërtet që i mire të pagoja, po kur fletë do të gjëra me mëndaj? Aja, për forë, fletë, për edhe nga njerë fletë më shumë nga shduhet. Vetëm se i mund kërë logika, aj që është portjeri i trurit. E, mos qaj, mos qaj se po qave për shdo fjallë time, në dojnë ditë do humba së shësyn. Lutra, lutra, e ke mama jo. Lutra, gazi mami t'i gjoje babin, se si shtë do aji, nuk të do asë njeri tjetër. E, po ju nuk e dini, nuk e kuptoni, pëse që... Me gjitha to hale që kam vetëm për ty me ndoj. Po, nuk e kuptoni se shmëllot ati jashtë, ati është i smeri, ku ti... Po ti nga hyre. Nga dole, mo, i ku e mare. E i, po, jo, që pastaj? Zoti Apostol pret fjallë. E, Zoti Apostol i ri është let pres. Ti që po vjenë. Ti në të pret. U që shkëmë, do të marrë shbetë po ullë, atje të më slapë shumë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Kam ardhur me një mikun tim. Mirëmbrëma të gjithëve! Mirëmbrëma! Qetëso! Më lejoni të paraqitem kapiteni i shkallës parë Zerun Zeruni. Gëzohem! Avokati i shkallës parë Mentari Mentari! Gëzohem! Po, zotria, kush është? Kush është i shkallës parë, zotit Mentar! Mentso! Ullu! Po, si e kaloni këtë i poshtë?
mrekulli. Jemi shumë të kënaqur me këshillin e lartë të regjencës, po ju andej lartë. Ne jemi shumë të fortë. Komunizmin nuk do të lëmë të përhapet në për Shqipëri. Dalje në male disa djemve dhe qupave, është si të them diçka... Komike? Nuk e luen as topi. Bolshevizmin do të shkullin me gjithë rëjt. Ashtu qoftë. Vërtet, se qeveria jo në tretë së pëmbushur muajnë dhe dorheqen për të të krijohet një qeveria koma dhe me e fortë. Vërtet se në dy operacionet e fundit dole me humbje, por edhe partizanit është pataluan e ma. Vërtet që është rritë e Wehrmachtit për të liqen, për mi të të deruar që e matë dhe fitaj të gjitha petera, o atë të fitemi ishë strategi matë të mësaraj marë me sekrete, po më të duruet se nuk e lezu për parasaj, po të të qilizaj! Noj, në don fajde! Por atë të fitemi të fitaj luftën, Shqipria të bëhet Gjermani! Qofte të kërkuar e rëndi! Rok, laj, kuj tre! Aliati edhe miku i Shqipris! Hej, Hitler! Hej! Ullu! Qauni! Vajza e zotit bentar, flutura. Drit të syve të kësaj shtëpije! Oh. Do ma kohësht edhe një emri se nuk e t'gjova mirë, që është shumë zhurme. Flutura, e di. Flutura. Flutura? A e dini si thonë fluturës gjermanisht? E di unë, e di unë. Shmetterling. Po, Shmetterling i thonë. Gëzajmë shumë! Kapiteni i shkallës parë, zëru, zëruni! Ullu! Jo, se do t'i rasi, do t'i rasi! Mund të vetroni! E, përshërinë juaj, po më përqenë shumë. Qën ka shumë simpatik? Shumë, ja galon edhe qitës! Po, po, ja galon edhe qitës, po ti s'ke e zeku një galon. Je i vetëm në lojnë të... Shumë kokër, shumë kokër. Vedom edhe ju që ngini mjaft, mjaft simpatika. Kur ytë në filim t'i zivu duke t'i jengër, itë... Unë i të mërshëm jam në vetë pëjme të shtarake! Atje në vijën e partë të fontit. Zëri purist më shdroni një bishë të vërtet. Ajsa edhe malet më duke në fush. A e dini si e thresin e prorët e ti kapiten Zenunin? Tigri! Pa që tigër? E zmadhoj dhe prorët! Leopard! Jo, jo, edhe ju e zmadhoz! Qaka! As tigër, as leopard, as qaka! Atër, e ju që ngini vetëm në lojnë tuaj! Ka edhe të tjerë! Ka, ka! Ka, po jo si ti! Kapiten Zenuni ha buk veç! Tregojnë të një nga to, tri vritë të uazën. A, jo, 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 nuk më pëqen që të qesë mëndë. Vazhdo, vazhdo të mëllë. Tregojnë të një nga to, tri vritë të uazën. Jo, pra, jo, nuk më pëqen që të qesë mëndë. Tregojnë të një nga to, tri vritë të uazën. Jo, pra, jo, nuk më pëqen që të qesë mëndë. Po tregojnë të një nga to, tri vritë të uazën. Jo, pra, jo, për e vërtet ashtë e kamar pjesë të shumë të jetë ashtë, pra. Më kujtojt njëherë. Ullu! Na duhet një lukin. Ja lukin, ja duhet edhe një shkallë. Ja edhe shkallë. Më kujtojt njëherë me një lukin. Me një natë të erë. Stesh! Kundër shtarët kërkonin të në menin krahët. Rëpej mitralozin sharë si të ishte një pupël. Dhe vendos ma një shkambi. A i keni par ka lip kur i prem trapri. Ashtu i kosita edhe unë një 100 vet. Jo! 200. Pas këni bërë kërdin. O, sa mirë që i pas këni numrua na terët stërë. Koni edhe është vetëm disa shifra, më të këtë qërë edhe më shumë. Me to që thosë do të kapiteni jam i bindur në fitore në rajhu të tretë. Haj, Hitler! Haj, haj! Tani, të këthemi në pikën e dytë të planit ton të vonë. Kapiten Zenuni është jo vetëm të rinë. Por aji është edhe beqa. Kusht i, shiko kush është? Êshtë aji, babi. Kusht aji? Benjamini. Kusht që është? Êshtë aji, pra, rivali ju. Pa një është aty që dhvoku nga qena. Ciao!
Çfarë do murdje? Do. Çfarë do? Dorën e vajzës tuaj. Nuk kam vajzë për ty. Si sa unë? Unë do siç më ka hyrë në këtë rast. Ja ju le të jave dorën. Hajde! U kam dhënë rastin që ti ke vogël. Gati ta rata. Tutra, tuaj që më dashuron. Hey! Te djalosh me mua ke? Me ty more, kastravec. Nuk ska frikë. Shiko se ç'trim. Nuk kam punë me ju, më zotrin. Kam punë me ty, more. Ke çel? Ti bëj që kam duart e zënë asta për gusht, nuk më kalon njeri më. Kështu? Po, të provojmë. E dini se i biri ku t'jamu mërë. Ta tregoj unë se kush që ti. Ajde, pra. Zotri, zotri, faljani për hatrin tim. Edhe për hatrin tim. Zonja të ndëruara, vaj falj. Vetëm për hatrin tuaj. Po dridhesh, ha? Shikoni si po dridhe boksiri, famshëm. Djata është, jau! Para mërsh! Qo? Shpall, la, qo? Falinderi se në shkutove në një ferë. Mire, thatë avokat, të mëm ferë! Po ju, ku ishit, mëre, sotri? O, në banjë! Po ka që gjatë? E, po që të përsh, kam filluar të vuaj edhe unë nga një sëmundje. Ka filluar të vuaj nga kapslokë. Kur të vini në Tiranë do t'ju jap ca hapa gjerman. O, oh, falinderit, falinderit. Po ju, zonjush, keni qenë do njerë në Tiranë? Ka qenë. Po, disa herë. A, do t'ju përqenë të tjetonit në krye qytet? A, po si. Nuk e ka menduar ndo njëherë. Mendoni tani! Do t'a mendoj. Interesant! Ora që më një tyre lullet e balkoni, ha? Lullet e balkoni, ha? Hajde lullet e sapuka! Hajde me një opërsi me qëfar lullet e bërra! Kjo është ideja ime nga qire para, ha? Kaj një rastë, kaj një rastë! Hajde një qia ime nga qire bukra! Qa s'pilë, unë nga s'pikur! Kjo është prasë! Sjeti! Unë kështu mund t'ju dukem tipi egër, por ju betohem. Në marrëdhëniet intime, jam shumë sentimental. Shpresoj. Ta dini, jam burrë me karakter. Për këto musta që jetoj me nderë si një shtara krenar. Të më besoni. Ju besoj. Të më besoni, më kuptoni. Ju kuptoj. Të më kuptoni, më dashuroni. Ju. Unë... Nuk e nxorra ko burin që ju të më dashuroni me pahit. Po kërkaj ka ju të disiplin në shda sjellin. Sepse jam një gjelozi tërbuar, që po më hipi gjaku në tru, ta dini se bëj masakra unë. Po pse rini i kështu e ndrojtu? Mos rini i gatitu. Qetsu! Po shqyqyr që e ke, po shdo që me regull, me orar. Nuk kam djerë kur emocione e kajtë të fuqishme, ndjenja e kajtë të vrullshme, shpërdhime e kajtë të bushme. Jam gati të hidhe me një sunë frontal që ta pushtoj përfundimisht kështjellën e zemrës tuaj, zemre i me shtë e mbushëm tëtë me barut e dinamit. Zoti Eduard, partizanët më dajnë brënda në shpi! Masë shqetësoni nuk rrimë, zoti mentar! Anglezët janë më të shpejtë! Ata nuk të të lokur që Shqipria të bjerë në dorë komunizme! Kështu me dojë edhe unë, Luani Britanikë është shfaqë u gjithë mo në momentin e duhur nga deti! Nga deti dhe nga aeri, dhe kjo një aeroplanët. Zbarkimin nuk të të vonoj!
Do, tani. Si të vati gjevo. Sigur. Ta heqim. Ta heqim. Pyet taj dudumin tani. Dudum, ha? Ta heqim. Mosën, mos në citohemi. Po ti të tkun ke qënë gjithmonë. Po të tkun me i madhë është aji. Ku e ke armën sekrete, musta që mi? Dori, dori, vare, hell the way to die. Dori, dori, vare, hell the way to die. Dori, dori, vare, hell the way to die. And he ain't gonna jump no Trist. More. Is everybody happy? Cries the shit they're looking up. Siguri Gjermano do t'kem hedhur në erë centrali. Shtu pëjnë ata se erë që të rishë. Po t'kisha thënë, mërë do t'um që Gjermani në një katë gjatë, po t'i së më të gjove, në asollën shpijë dhe ata... Qishtë e i? Ate qakalli dhe të mërshëm, e po ti nuk paske fjeve në gjemajishtë. Ure, një si qërë, po isha pak në bajnë, isha. Partizanat. Ajo, jo, është kuj këtej. Po qdo kuj këtej? Ato e di unë. Flutura! Zgjuar je bi, babajt! Po, babi! Pa shikoj një që kërkon Eduardi se ka kaq kohë që troket atje. Kërkon këmishën, në da për të e kurosu. Po t'i shpire shpik me bisë është për rrugi për një kopës. Sa t'i qipe dhe një kopës? Shumë i varfër kjo që në gjipë, ha? I varfër mund jetë për ty, për mua është një pesar i vërtet. Kur t'vinë Anglezët në Shqipëri, do shikosh t'i kush është q Miqë të dashur, ne të ndahemi në këtë natë e erët. Flutura, shpejt këmi ishë ndjallit. Kajti se marrë vetë zoti mental. O zëtë Eduard, po prisni të këtë vjetë, por e djallë shma. Zoje Sanje, ju falim derit. Por mos haroni se në të tila raste, Ersira është një shok i sigurt. Yes, ujku e kërkon mjegur. Për para se të largohem, dua t'ju them se anglezve po jetë se puna si sahat. Filluaz barkime në Shqipëri! O, zot, qoftë e vërtet! E, ja e more veshti? Gaborimet sigurta. Ky gjedo e meri këtu me lu, dori më i zgjuar nga të tjere. Qysh para luftës i kishte hedo fjet? Dhe Danika ka për fort dhe i përshtërmo fort dhe nuk e në kur që Shqipëri e fjet një nga duart. Jo më kotë Churchill ju ta po me zogu në Londër. O, hajde Churchill, hajde! Zoti Eduard, ne grojtë zemër janë. Dhe tani të më fani, Besoj se do të kthehem shpejt! Duar të duhet sa më shpejt, a? A kam shpejt se me vetur! Me vetur! Ore, interesant, që për një kërë e lune, me nërësa? Sa... A më bërë të lune, me zonë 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 të lune,
Nuk di si të të falenderoj. Për këmishën? Jo, me qa këmishën. Për të gjitha. Edi, të betohem për gjërë më të shtrenjtë që kam në botë. Nuk kam dashur njeri më shumë se sa ty, Edi. As njeri? Yes, as njeri. Ti, flutura, butterfly, do të bëjsh grua ime. Gruaja jote, po kur pra? Sa të kthehem? Po se ku mos kthehesh? Vetëm në qofë se vdes. Ti do jetosh vetëm për mua, Edi? Bye bye, butterfly. Mirë pa që sotri! Ose parë, mirë pa! Kujdes, kujdes tja! E du shërime një muzik! Ose parë, mirë pa! Bye bye! Aj, të falja që qilët me lu. I ku edhe ty? Ky do të vi, bje, babajt. Ti duha si kur ti kime edhe me, Oqeva. Qoj më borë është luftësh. Dhe jo e se do t'jap një bache koke që do që në ndesh fare. Po qak bache koke në dash, plum koke do ashe. Ti bëjsh në arru, po shkoj po fle. Zoni se i jetë, zoni me të, kësaj se bedet të krachur, ha? Bërë të e vëllatë e lirë. Në shumë se bajzë ashtë e krachur, të krachur e më vëllatë. Ajë me të lirë, ma. Emë papura. Ajë natë e mirë, po. Natë e mirë, demo, natë e mirë. Qafëm, thesh! E ti tani edhe ata të shkretët për mirë janë për pjekur, e jo, jo. Parri, mojë zemër se është për mirë, të keshë parë mikë të zgjuar dhe një mikë të barë. Babaj, shkoj fi, pa shëndrat bukura. Andra me vetur. Andra në tjel, e kam hungur besimin për qëto gjë. Ja,
kam qeradziu. Punë madhe që na janë çiçi çiçi. Qeradziu. Po. Për jashtë. Për jashtë çetë tre, se nuk i shoh atë sy. Për jashtë. Mami, hajde se po rrihen dhe durat. Revolent! Zafiri! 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 Zafiri!